Mes natën e mbrëmshme, skadoja fati i vendosur nga komisioneri i zgjedhjeve Ilirian Celibashi për Partinë Demokratike që Lulsin Basha të firmoste sekretar partie deklaratën solemne të parashikuar në kodin zgjedhor për të regjistruar në zgjedhjet vendore të 14 majit, por pa përfunduar ky afat, PD Engeled Alibeajt ju drejtua komisionit të ankimeve dhe sankcioneve. Sipas PD-s Alibeajt, rrëmuja e krijuar me dashje nga komisioneri, bën që KQZ të shërbejë më shumë si zyrë propagande sesa si zyrë administrimit të zgjedhjeve. Nuk ka cënim më të rënd për zgjedhjet sesa zhndërrimi i KQZ-s në zyrë propagande dhe perceptimesh politike. Në ankim lexohet se komisioneri vendosi publikisht afat 48 orë, por në skadim të këtij afati doli po publikisht dhe pohoi që afati skadon në 12 natës, pra 60 orë. Më parë avokati i PD-s Indrit Sefa u shpreh se vendimi nuk ka pse të vonohet pasi PD nuk do dorëzojë asnjë dokument në KQZ. Në fakt të dy grupet e PD-s, si ajo e Berishës edhe Ali Bejt, pas luftës në gjykatë dhe kërkesave të depozituara në KQZ, tani më u përplasën në KAS dhe kërkojnë zgjidhjen se cila PD do regjistrohet në zgjedhje.